Klevis, kam një pyetje. Dy. E the, në që se të citoj drejt, the që Edi Rama do të ropotet në përgjykata për krimet që i ka bërë që nga Shqipëria deri në skajt Evropës. Jam korrekt po, në citim? Po, korrekt. Po. E tash vazhdoj me pyetje. Cili politikan në Shqipëri prej rrëzimit komunizmet ashtë ropot ndonjëherë për gjykat në përgjykata duke fillu që nga i qiku i bardhë i të famshmit Gramoz Pashko në mi. Kush shkoj në burg për luftën civile vitit 97 ku vran 1800 shqiptarë? Kush shkoj në burg për Gerdecin? Shiko, po, kush shkoj në burg për vjedhin e Fjoririt njërë? Për vaskat e Fjoririt. Exakt, e tani, i dashur, prandaj po them që politikante vjetër do t'ju lëshojnë rrug njerëzve të kalibrit tëndë, mosha jote, sepse ai qytetari t'jesht atje, në Sarande, në Verije, në Juge, në Korçë, kudë, thotë, po mirë, ajo kaseta e famshme me ato 700.000 dollar që i numronte ai ministri Lirmetës, ku shkoj Lirmeta? Shkoj në burg i Lirmeta? Shkoj në burg i Lirmeta? Fjalë kishte ajo video, nuk kishte...